Ushtria turke ka vrarë të paktën 28 luftëtarë të grupit militant Shteti Islamik në qytetin e Aleppos në Siri. Sulmet goditën 58 pozicionet e organizatës ekstremiste bën të ditur CNN-i turk. Burimi i njëjtë duke cituar një deklaratë të ushtrisë thotë se sulmet janë si akmarrje për bombardimet e një qyteti kufitar të Turqisë javën e kaluar. Qyteti Kilis është goditur disa herë me raketa nga territoret që kontrollon Shteti Islamik në Siri. Që në muajin janar, sulmet atje kanë vrarë 21 persona, përfshirë dhe fëmijë.